shot near. Shake my boat, Adler. Shake my boat, Shipunia, Sishushion. Sikur tigri dhe shioni. Shishushikal shrubot. Shipunia, Tony, shot me. Shake my boat, Shiptori. Mikdis Gjermania e roni atom. Ma shalla këf mja si do hundra. Për mësën është bëc. O, do një shat mire në bëc. Ani u nja Selim Uka Adler House Technik doj. Ti ashtë kini unë bëc bëhu shtjele së shoqe. Hajde ti! Hajde! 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 E këndi një ka e pritni? Tigri! A mui një kam pritni, a? O, tigri, hajde, hajde! O, për harë, bos, për harë! Për harë, që është një Selim Uka! A e mirë, ha, ha, ha! Për harë, bos, për harë! Shë, bos! Nëse erdhe! Se ha mirë, se të gjithë, ta jarë unë jam! Ha, ha, për harë, bos! Nëse erdhe tigri, ata një për mirë! Mirë, se të gjithë, ta shosh! Nëse erdhe tigri, Vajnax Geld me navon. Po po, un kry, un kry, Vajnax Geldin në verë. Aje mirë, aje ljohë, për harë, mirë si jo gjitha, bot. Qyshia e mirë, për harë. Tigra mujte. Ka dole, ollu, ty mdo këtë pas kanë bo synet. Për harë. Mirë si jo gjitha, bot, mirë si jo gjitha. Halo, good. Alo, gut, o masakatun dhe uren. Qyshin, aje mirë, ku nje buglen. Mirë. Mirë, Albana. Mi kini bon rëmund shqiptarë, sa. Qyshin, aje mirë? Mirë. Po. Qashtë të po. Qyshin, buglen, aje mirë. Ku nje bukel, aje mirë, aje një lo. Qyshin, aje mirë, aje një lo. E që tash pëj pres, hajde jo tash lëna. Hajde, bos, hajde. Hajde, shef, kalzama rrugën, shosje. Hajde, për hajre. Ata një fshatmi. Hajde, kalzana rrugën, bos. Ata një fshatmi. Shrik mi Albanerit, bos. Ja, një fshatmi. Aje, lion, bos. Qyshni, aje, ma shralla i kohë, shosje. Mirë se të gjitha, shosje. Kjo, Selim. Bërgjo për nëzimi që ndruar për fuzbodin hajtëso. Do me thonë për fuzbodin hajtëso. Për fuzbodin hajtëso. Që është fuzbodin hajtëso. Kështë të është një kohë për tullë. Ta një për fratë mirë. O, që për ta lënë, shtë për këllë. O, në që të gjallë, sa për me lujtë, me përnu? Ja, normal, unë për me përnu, e Selim kalëzëm të ashtimu buklenë se ti e paske bashkë Shqipunjën firmë, e shkabot firma jote. Firmja jonë, përnu në zemë e qëndrone, Sanitar House Technik. Sanitar House Technik, kajtë për i bojnë shakë? Zemë e qëndrone, ujnët. O, ta një shakë. Kanalizimin krajt. Po, gjithaj punoj na. O, ta një fratë. A ti punoj të i bugën në ujësjelës? Unë e ujësjelës. He, Marcelim. He, Marshoj. Kur kom punje unë e kësi, sene, dojë në Kosovës, shka në ditë, shka është, dojë, shka janë këto sene. Ti kom qelë 2 bunora, shokje. Ja, bre, bugën, në bunora ki qene? Normal, bo, shka ishim ty janë qitë kacen, edhe ty janë shumë ato rokotjelin të poshtë, ty janë shumë të poshtë, dojë, bilit një 3-4 herë kom pastru bunorin, se gju ishim shtanga e punca e gjithë shka, bilit, a e tim ku e kom posë suksesin matë maselim. Trega bugën? Kër ja u kom shti ujtë ljubve. Kër i kom shumë ceja dhe dojnë për në posë lëmë edhe në hërtë ljubve. Kom pas shumë ceja dhe dojnë. Atër ja u shti në ljubve, ja u shti në mujtë mërën dojnë. Edhe prej që atyrë që t'jam eksperti këtë në bugën. Bugën vëqë na halo se ka njës ljubve një shti ujnë për në shtim në përshpilla. A gjendve në ajo shtë. Do me thëmë prej shqenë. Edhe përnora s'qelën për qelën për herë, pa jo. O? A di që për në nëzeme qëndrore. Po në nëzeme që në që shtimë. Në për top, jo në për të vashë. Qërë bëcu në di me shtimë, nëzeme në me tre shtimë, kanë shtemë. Po,
metre, ha? Po, do... Edhe ullë jetë atë në shtetë. Ja, ja, pa ullë jenë ato në zemët në Kosovë, që shi kena pasë. Ja, ja, me strujë. A mo këmë përvojë, unë mësu në shpetë, se lem, kalëzëm tjetër shka bon kja firma jote. Na, përnojmë edhe bloka, qesëm, keramika. Bloka, keramika. A, ta, një fshat, një bravo. A, ma thanë, zemë qëndrore, ujësjelës, lyftëm, klima, saniter, krejt. Krejt në e qesëm. E, se so vjetë e bon ti këtë punë? Na, e bojmë këtë punë që 31 vite, që 15 vite e kena firmën. Ja, bre, a ki kryt ti shkolla? Na, këna kryt shkolla këdo, e këna kryt majster shule, këna kryt... Majster shule, do me thonë kështoj malë. Po duhet për gaz, duhet me kryt, në Gjermani ka lëq që duhet për gaz, ujësjelës me pas majster. O, ma majster, do me thonë majster! Duhet kjo në ka me lydi shka, këto kemë përnu me gaz, mu shmi qu hava, këtë shpijen tiga! Po, po me eksplodu, kajt, për shëta duhet shkolla! Shkolla tiga, jo! E i kaj kjeti shash! Unë jam i komunës Ravecit, i Radostes! I Radostes! A ti shko Radostem? Qështë bo që se di ju amajna krejta jo ona, bëshi bastan me shenjt kanja, e ndrojshim me pasull, bo që, jepshim pasull, jepshim pasull, i mërshim rush, nejse veç të na herët na keni lëshun, se na i mërshim një kil pasull për dy rush. Pa që ashtet a tona të rakua? Po, jo, normal, veç si halal ku, shumë mërë të shafi. Ju se li mu ka halal të bovë zoti, bo që, edhe i Radostes doj, edhe me shko. Edhe mja ushti ujtë në tane ujtë, e shkoj e shti u borë. Këto tigër janë cevët, këtë virën cevët në për lata, poshta, në morë. A, mi ka për to. O, to një... Për ndryshë më një përdojë atë për shdo samë. Ja, ja, këtu edhe për lisinë, sa ndash me një nëj punëtorë, po e lesë. Po, po, s'ponojnë punëtorët ka jarë në qesëm në përduër, po... O, ka një... Këtë pasin qënë prapë. U, shire, kjo, po, që e a zjoke. Që në zjoke, zhep në këthejke, në këthejke shazin, dishysh. Në këthejke shazin, a zjoke. E, ta një, so samët, bo, që i baske, par magazinet, mole, apo më shënë ti mundi ka, me më kalëzun u tash, një shpy punë, nej, këndu. Këta, pa të zhënë njështë... Pa, filë, këtë du me për njështë. A të në mundu një zemja, një vecea, një lavabora... Një vecea, një vecea, s'ke shafu. Po, qështë shumë një vecea, të kemë do të mirë... Ja, bra, filë, drejtë në vecea. Iga, ty fillon puna, për me vetë malar. A, një u kry, hajte se njëmë, hajte se njëmë, hajte të poshë, hajte. Që shku ka, që kjo kabel rëmë, si me ka një mikrofon, bëc, si me ka një mikrofon, pa të pravaj një. Rruja marë, se pa nëzën struja. Ja, ja, buklen. Rruja marë. Mo! Ja, s'ka marë struj, mosëm tët, mosëm tët. Mo, që sa e furt, mo. O, që shpo shtaj, ka bëc, si kur mikrofonet e dasmes, hehej. Ajt njësë e tigër me kënu, bëc? Me kënu? Po, po. Na, bëc. Shrejtën se kem këtu, pa bëjmë se fa. O, po përshëndesim gjithë vësafirë, vësafirë, vësafirë. Dhe rrën shumë pjohë ati. Jasha, jasha, jasha. Jasha, shumë, ja. Qiftit lukëtur i urojmë jetë lukëtur bashkëshortore. Që shi bjena jo? Qiftit i urojmë. Qiftit i urojmë jetë lukëtur bashkëshortore, tore, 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 tore. Gjithashtu përshëndesim gjithë vësafirë, firë. Hajde. Falim derit diaspor, që na jep një pare të ndor. Këtu na myti verezia, ka njerë po krisaltia. Ihu! Hajde, tigër, hajde. Jasha ba ushtela, ba ushtela, jasha ba ushtela. Gjani Haqës përshëndet muziker me 20 euro, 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 euro. Jasha, turi dera për e qeti, qeti. A ki po buklen në Kosovë me bomja shqit muzikës 50 euro,
Thojnë, aaa, që kë koka i bau shtjelës, po. Me bo më jashtë muzikës 20 euro, a di shka thojnë? Shka thojnë? Thojnë kë, po të cënë firma, po po njoj ka firma. Me bo më jashtë 200. Me bo më jashtë 200, 300, dhe që kur t'i shesh doj, si të rëthuen. Krejt kushita. Krejt kushita atjela t'a vojnë, o, luja kush. O, kush, re. Pas ke qelë kartën bautua. Ja ti punë punës. Ja ti punën. Ja se ku a dos monta. Merë që don se kemë montu bash. Si do me montu bash? Po, po s'ka ja ordar di. Po, po, që s'po s'ka ja mort te atë njerë mort me punën po çot. A po me punu do të më morë ato do më punën. Çi gjani shole? Shole. Po. Shin shin. Po. A po mund të shëla shole ja? Na më do të tani. Po, na po të shtesh si gjermon po. E pse më mos më punon, s'ka problem. Shefi me një qinë që të paska gëzumë për ditë po të punës. Ka dalë po kënjam që rëndë, ki ka e thënë. Se rëndë kom tonë ke ka thënë. Skate. Po kënjam që rëndë një qinë që a thunë shefi për gëshënë më ka vëta. Sëtë për ditë po të punës të ka thënë një qinë. A një qinë po kënjam e lune ty du me ta shimë bakëshesh si më donë. Ajte të rëgjera. Për sënë e dizë një vaj që bo sënë e cëtash. Po, e këm kry bësh mati, po. A, ta një. E se mi di qimë që t'u ullë mullë rëshme kështë. E që shme në drëzeti, Buklian. A më ullë në që t'u, e drëzetit e ti, Buklian. Kanal, kanal. He. Qu, qu, qu. He, asë shkën që t'u. Ja, ja, ma zga bësh. He, buke, qysh. Buklian. Merë që do të ndohër, hiqja që të varë kartoni. Kartoni, në shka me bërë kartoni. Po, të dalë, më sukët e. Që shë që shpojnë, e që shë buklen, a nuk shkën kur ata të poshtë, po buk thajnë ka që shkën. Ja, ja, kuj pak si përbjet, nuk shkën varë të poshtë. A ju në gjithë ka menu si kur e bojnë një vojnë, shkën të poshtë, ta po shkën ka përbjet. Shkën përbjet, a në shkën të poshtë. Mor, ka qështu, ha? O, prap nuk e hem. O, Buklian. Do të mështin shumë se e bombardojnë Gjermant. Nështë nuk përbandojnë, po deluj. Po deluj, bumbo. Edhe qëto e ashtë i nëtë? Edhe qëto nëtë? Po. U buket. Qëto qështu? Qështu, ha? Po. O, Buklian e këna në dhejrë ditën sot me i shole. Qështu, me i shole, në shollës një shreve si komë në trenuaj. Ja, ja, ma si kapë, zoti se ti një shpion. Ja, po, po, vëz vjetë. Ja, besa, jo shumë. Atë, ma një shreve, s'po në tu. I kome të kjetin ma një shreve. Po, në një fshatit moralisë, këmë. Moralisë, bravo. Jo, në kome nusje veç drenëc. Edhe, edhe, edhe boj konë ma një shreve. Boj e se ta kanë porë ma shumë. Jo, bre. Ata janë të furë se kanë fatë me limën. Aaaa. A, kohë këmë, kështim vend? Hajde, boc, hajde. Hajde, tigër. O, tonë një shatë mirë. E nërë që shra, që tonë ty? Kumë jashtë që të? Që të jashtë, në këllë i fërësa? Shë, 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 ty. Jo, jo, atë, jo. E, kumë bukënë. Jo, tigër. Ka dalë bukënë, mosë më dekoncentra bukën. Kështë një morë. Fungë buke që të ma? Që të jo parfumit, që këtë s'ka shtraf? O, të një shëtë një shëtë. O, a të mjë qitë me vërcavon, ka këllëm shtraf. Qështë duk shtetë buke? Qo se në jebë tringel, pjo për në drejtë. Po, a të jepë në gjermot tringel, ta? A jo loj ka jepë në helpin ka pa. Unë rëmë këmenu se veç në dansë, ma bëtës. Ja, në dorësë, veç du të me dhona. Hajde buke. Së në pësh. Hajde buke, mos e nresh, mos e zdi mu shu Gjermonia të rëpektuaj, shu, hajde. Veç për të bojnë vest, në gash një aqit një vërcëho, bëshko mirë. Një vasërho, hetë mërësaj nuk e ka, bëthën me vasërho, hetë. Po e të shkën ujë ma drejtë. A, hajde, mirë është, shu. Bukran, e të rritëm. Hetë Buklian, hetë. A, bukran, prej për se shefi në tranën? Hetë Buklian, mirë është për marak, kneo se Gjermani hunë gjithë do ta bombardën Gjermanin. A, normalit e tajnë. Hetë, hetë Buklian, me është kaftu, hajde, hajde, hajde. Ata djeshti dhe firma ote që shkallove? Ooooooo, Selim!
Ah, se lem boce kishe li firëm, si për ma shonë, la, rëp du t'mja si do hundra, ti sej firëm e shash mirë, kjo kjo, për mësë, qysh më ka dorsht, jem kjo, kalzaj, kalzaj, sa, sa shuale i kena shqipësa? Do më vatë shuale i kena mëntusat. Se o marë porrën gjatë, majt i kena. Ja, do majt i kena kryo, do qirat i mes pa kryo, alo, ka po këtë alo si kena si. Ani dhe nesit një vajt i kena shqip, mua. Ja, do majt i kena. Që do po në dhe copa, jo dhe shumë, që që mund të gjatë të majt? Dhe në shumë nga të beja, shumë nga. Shashtu, hajt, kalzaj si jo konë punëtori mirë, mua. Allah, kalzaj punëtori mirë. Shë, shë. Që ta shpëllojmë ta në të punëm e neve se u putë në këtë Gjermanijën të e qitë. Gjumë të ozë, qita një të kamje! Bravo, bravo! Bravo, të qërë më të fjerë! Bravo, të fjerë të se ovë në bushmi anës të firë në ardhë në ti. Por, zotë ka! Do donë që si donë e papagoja, këne në pjedhanë që si të bukla. I ta përshë. I të përshë. I të këzë o zemra se limuka, që e burë. Unë ja një si punës, po e kam i problem të madhë. A e të falë të ilë është më problemi bjena? Shërë, ma si të kina, shqitojë të kina krejtë shqiptarë burë, ju e dini që zhëvoni me ata italianët, me ata shpagjetat edhe pomodërinit italianët, ma kanë grabit punëturin, e si më ka mu e zhe, e së dhe kom punër me më shku me rrëthu, e kisha po sjef në orë dhe ju me një mundu. Jo si po tutë në, nuk tutë në, po shka do me kërë ka lablanë. Nga s'ka problem, vime ty dërnë vjeke, edhe zaj ma gjëvonin edhe bëjmë pish pagetit dhe bëjmë rigatoni edhe da. Shqyt! Rent-A-Car Mara vjen me oferta fantastike për veturat më të mira dhe modelet më të reja. Zbuloni ato dhe rezervoni online në rentmara.com. Me Rent-A-Car Mara ju mund të merrni veturën në aeroportin e Shkupit dhe ta dërzoni atë në aeroportin e Prishtinës ose në lokacione tjera të Rent-A-Car Mara dhe anasjelldhës. Rent-A-Car Mara, më lirë se me veturën tuaj.
jepni shpirtat dheut e ne mentojnë për udhëtimin tuaj. Rezervo online me smimet më të mira. Basel, Prishtin, Basel. Düsseldorf, Prishtin, Düsseldorf. Stuttgart, Prishtin, Stuttgart. Munich, Prishtin, Munich. Hannover, Prishtin, Hannover. Vaxjo, Prishtin, Vaxjo. Eirtiketa.com. Të gjithë ju që keni nevojë për këto shërbime në Gjermani, ekspert për mbështetje shtetërore dhe investime, ekspert për optimizëm bruto dhe neto. Bashkëpunim me 120 kompani sigurimesh dhe 60 banka. Nga sigurimi automjeteve deri te sigurimet dentare. Kontratat e kursimeve në shtëpi, ndërmjetësim kredie. Për të gjitha shërbimet dhe konsultat, ju mirëpret Endrit Ismaili. Autoshkolla Gjevaqi Rimaj në Stuttgart ju mundson marrjen e patentës shoferit në afat rekord dhe me kushte shumë të voliçme. Ne jemi autoshkolla e vetme e licencuar në Gjermani që ju mundson përgatitjen për provim teorik me material të përkthyer në gjuhën shqipe në mënyrë komode, nga shtëpia me qasjen 24 orë online. Për informata më të hollësishme na kontaktoni në telefon ose vizitoni webfaqen tonë në internet www.autoshkolla.info. Shërbimet tona janë garancë për ju. Agjencioni turistik Armen Tours ofron udhëtime të rregullta me autobus çdo ditë. Linja parë, Kosovë-Hungari-Gjermani. Linja 2, Kosovë-Shqipëri-Kroaci-Gjermani. Nisjet nga Gjermania bëhen nga këto qytete: Salzburg, München, Augsburg, Ulm, Stuttgart, Mannheim, Frankfurt, Montebello, Köln, Düsseldorf, Duisburg, Essen, Dortmund dhe Hanover. Nisjet nga çdo qytet i Kosovës dhe i Shqipërisë. Kompania jon ofron udhëtime cilësore dhe komoditet gjatë udhëtimit. Për më shumë informata, na kontaktoni në numrat tonë të telefonit.
Ah, Kosovë, Kosovë. Gjovani, Gjovani, ato pare duhet mi argju dikun. Ta thiri Gjovani, ti lemre ku jam. Që babu këtë është, që ndonë kërë më nga, petë pare t'i kërën. Halo, ha babu. Halo, Gjovani, ku je, a je mirë. Unë e kom rinë Kosovë, shumë mirë kom kalu, që të pare duhet një shpenzu ka pak unë këtu, e ty të thasha ditë, ki kujde se në karonë gjurëm tigri. Qysh? Tigri në karonë gjurëm, a? Qysh ashtë do? Ashtë problem është besojnë në kom pështu. Unë e ika për e tjetë, e ti qysh e ke lype gjithë. A, ti pas ke ikë. Po, po, si gjithë ti. Si gjithë ti ikë. Ani, ani. Okej, okay, ma su idhë në. Ni hum Gjovani, kaleni mirë. Ciao, ciao. Hajt, hajt, hajt. Giovanni, Giovanni. Tigra, mashinat e baushtjellës. Halimnar spots, senior sot,
Falim lërës, bo, si unë nuk keni bashku. Kërej tigrat edhe bukleonat e bërë shtjens. Për shkajnë am lesot, me kalzu Gjovanit edhe italianve, që na nuk e shuim një palionin. Ne nuk i kem kacenja të rakopat, vesh me boj për shtonde. Ne i kena për me shua manjetin vend. Një për krejt, krejt për një. Shashtu dishka. Sot, është dita vendimtore. Sot, shqiptarë një ajko, sënë të na. Mi kalzu, kushën albaner. Me kalzu si na e sunujmë, bo është tjelen. Bo është tjela është e juna, Shqermania është e juna. Ti me vi Slovenis, hajme të Romanis. Ti dy tre heri martu me Gjermon. Ska dert. Po me rëndësina jena, edhe kina me konë, albaner. Për shëta sot, ja shëll, ja dekun, për një palonin, edhe mi dhonë fund, një herë dhe mirë, kësaj pune. Tigri, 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 tigri. Andiamo el bombardire di Italia. Shuj, shuj. Lëk Gjovanit ka i bojnë. Buklian. Fune, Marz Gjovani. A ta honësha shpagetin bolonezë ta honësha.
I pas kështi flukt në strujnë nga buja. Ku është një paloni? Ku është një paloni? Ku? I'm here! I'm here! I'm here! I'm here!
Papa! Qëri një valen kesh një tojt një nërë. A, i da në zotë, fëtire të marot! Fëtire të marot! Këta është jam kallë qëri qëri. Njësë të zërë. Ullë. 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 Ullë që të sa. Ullë. Skuza. Njëre? Ka po konë pis. Ha? Ka po konë? E ti? Ka po konë? Zhapini mos nikit. Zhapini zitit. Zhapini lugo. Eja kryt. Më rapini vaznikit, mërë. A ma shetë pun. Tja, ma shpirë ti ndonë pina. O, ka dalë tiger! Se shqiptar jam. Shka the? Shqiptar jam. Shqiptar? Po. Qysh? Ha, shqiptari, ja? I kojti? I nëbërgjanit jam, tiger. I nëbërgjanit? Po. Ukën shën zahoqit, ha? Ku i ki dojtë dënë finë? Ka më në shkrel. Jo, mërë, valoj. E, një pirogove zbocë. Edhe me dojnë traktor, kushta mushe me endin mërë ty Allah i ftyre të marrë. Garantë Gjovanit kashti, mi alujt rolin. Garantë Gjovanit kashti. E shikoj në mërzionit, boss. Mario, tani Mario. Shqiptarja, ma. Shqish? Shqiptarja. Shka tha? Edhe kjo besam të ko shqiptar. Shqiptar? I kojtje ti. Malisheves. Jo mërë valohi, Malisheves, a? A, valohi, ftyrën të marrë luft, si i kisht një krejt, me në përqen, e mamin Malishev, e me zahashi kisht një krejt, mu boj talon. Valohi, ftyrën të marrë luft. Pja ma qa për mashin, tja marrë shpirtin. Mereshe. Ja ma për mashinën, tja ma shpirtin. Falem, tigër. Ti flej shkallin, tja me shpirtin. Falem, tigër. Falem. Ka me shpirtin. Falem, tigër. Falem. Ka me shpirtin. Hajdar. Unë nuk vras shqiptar. Dora jame nuk mundet me vras shqiptarin. Mashtrun paret, Hajdar.
Ju mashtruan krejt me porët. Shoni sandat në tokë. Lëni palok. Juve ju ka mohu vetë. Ju ka mohu identitetin shqiptar. Ju ka nem zoti me mohu identitetin shqiptar.